Mëngjesi. Mëngjesi. Përshëndetje, si është zhuar Antalya sot? Më kanë thënë që është një ditë me diell ditën e sotme, po më thuaj një çik si është situata aty. Ktu situata është shumë e mirë. Të gjithë për momentin të gjithë turistët janë në plazh. Asamir. Ka filluar plazhi, sot është dita e fundit për turistët që kanë ardhur nga Shqipëria. Nesër kemi charterin e ri. Asamir. Okej. Dhe i mirëpresim të gjithë ata që do vinë nesër. Neve operojmë në aeroportin e Antalyës si fillim. I presim turistat kur vinë nga Shqipëria. Mm-hmm. Aty kanë direkt kontakt me transferat ata janë djemë shqiptar. Ata i përcjellin deri në hotel i presim neve, i prezantojmë hotelin. Një ditë më vonë pastaj takojmë me gjithë turistët, kemi ditën e infove, i shpjegojmë komplet, domethënë zonën e Antalyës. Kemi shumë ture të ndryshme për sa i përket qytetit Antalyës. Ismail, kjo është viti i tretë në Antalya, apo jo? Është viti i tretë për ty. Çfarë ka të veçantë dhe të re ky vit? Se kemi parë nga të gjitha vendet e akomodimit, hotelet luksoze, resortet luksoze që kemi vizituar, që të gjithë kujdesen që çdo vit të sjellin diçka të re për turistët. Çfarë mendon se ka të re ky vit? Më duket se kemi një shkëputje të vogël. Ismail, na dëgjon? Po. Okay, për Antalya që doja të thoja në ndryshim nga në ndryshim nga vitet tjera, këtë vit në Antalya janë shtuar më shumë animacionet në hotel. Okej. Okay. Pra, ata po i kushtojnë një rëndësi të veçantë argëtimit, po thua? Po. Ka argëtim për çdo lloj moshe. Se këtë do të pyesja, ka edhe për fëmijët edhe për të rriturit, besoj. Po, për të gjitha grup moshat. Po këto ndodhin jo vetëm po më thuaj. Gjithashtu edhe hotelet tona që kemi neve kemi hotelet tona që janë vetëm të gvastur, janë hotele ekskluzive. Në këto hotele ka edhe restorantet à la carte që të gjithë turistat kanë të drejtë një herë në javë të paktën të provojnë një nga restorantet që janë restorante italian ose meksikan ose edhe ai restorant i peshkut. Mm-hmm. Dhe njëherë në javë hoteli këtë ofron brenda paketës all inclusive që turistët marrin. Fantastike. Fantastike. Gjithmonë kemi dëgjuar për këto eksperiencat e hoteleve luksoze në Antalya normalisht, por ju si një guid profesioniste vast tour operator mund na thuash më mirë se cilat janë ato gjërat që dhe ti i sugjeron vet për të bërë ekstra. Ato që sugjeroj unë mund t'i bëja në dy pjesë. Mm-hmm. Janë turet që janë për zonat të caktuara, janë turet që mund t'i bëjnë turistat që janë të akomoduar në çdo zonë. Mm-hmm. Për shembull, turistat që janë në zonën e Alanjës mund të bëjnë Alanya City Tour, do më thënë shëtitjen në qytetin e Alanjës. Programin eve kemi të tillë, e kemi menduar që normalisht pra në çdo resorti ka dyqane mund që turistat mund të shkojnë të blejnë diçka, një dhuratë të vogël, një magnet ose një bijuteri, por neve kemi menduar këtë që mos ta blejnë afër tek këto dyqane që janë afër hotelit, sepse normalisht janë çmime turistash. Mm-hmm. Ne kemi vendosur që të shkojmë në qendër të qytetit dhe atje të njihen më shumë me kulturën ka qyteti dhe pse jo ti marrin çmimet si i merr dhe popullsia turke. Super fare. Në të njëjtën kohë turistat që shkojnë në Alanya dikur para Perandis Osmane dhe Perandis Selçuke ka qenë kryeqyteti i Perandis. Mm-hmm. Të asaj kohe. Ne vizitojmë Kala është ndërtuar në atë kohë. Vizitojmë edhe panoramën e qytetit që duket komplet nga lart duket komplet qyteti. Pastaj kemi një xhiro të vogël me anije. Aty ndalojmë në pjesët më të bukura. Ndalojmë tek pulla e kuqe, përballë pullës kuqe, ndalojmë përballë plazhit të Kleopatrës, ndalojmë përballë marinës së Alanjës. Mm-hmm. Pastaj vazhdojmë udhëtimin, kemi të organizuar një drek, vendi ka emrin Oba Çaj, Buzni Lumi këtu që është në Alanya. Dhe turistët e shijojnë shumë këtë tur. Turet, koncepti tureve është njësoj si koncepti që kemi edhe tek hotelet. Tek kompania jonë, e ofrojmë bashkë me transfertën, bashkë me guidën dhe me gjitha me të gjitha facilitetet që turisti ta ketë akoma më të thjesht. Nga të gjitha këto që janë pjesë e turit, Ismail, çfarë mendon se është ai
ajo gjëja që nuk duhet humbur në asnjë mënyrë. Ajo që nuk duhet humbur në asnjë mënyrë është vizita në qytet. Okay. Sepse vërtet ja vlen. Hoteli normalisht i ka të gjitha facilitetet. Nuk të le vend për të mërzitur. Por neve jemi munduar bashkë turën e qytetit që ta kalojmë tek perfeksioni. Patjetër. Turistët të marrin feedback-un maksimal. Fantastiko, Ismail, po shoh dhe pamin që ti ndodhesh në resort tani? Po, unë ndodhem tek 4 gigante. Resort, jam. A pra tek 4 ose na duket edhe ne pamje e njohur ajo. Po. Ktu e ka emrin Rrugica Franceze. Oh, sa okay, interesante, okay. Duket shumë e bukur me qëra fjala. Fantastike, kështu që do bashkojemi, do kalemi dhe ne atje të vizitojmë, se dhe ne pra Antalja jemi nisur, kështu që shumë shpejt do shihemi atje. Ismail, të falenderojmë për këtë bisedë të këndshme tek ti mëngjesi. Ju mirëpresim. Të urojmë një ditë të mbarë dhe punë të mbarë. Mirupafshim, punë të mbarë. Gjithë të mirat, mirupafshim. Përshëndetemi me Ismailin pasi i morëm edhe detajet ishte në 4, në 4 Beach Hotel. Prandaj na duket edhe ne pamje e njohur se e kemi vizituar, sigurisht tani të lutem. Do vazhdojmë udhëtimin, do ikim në Antalya, na kanë mbetur shumë pak minuta për të arritur në atë destinacionin që kemi vendosur, në cilin plazh do pushojmë sot. Për momentin do dëgjojmë pak Starkanin, se jemi në Turqi, ju lutem. Kishte munguar dhe pastaj do kthehemi më njëherë.